të gjithëve. Projekt buxheti që sapo kaluam në qeveri sonde ka dy lajme të mira edhe për Ministrinë e Drejtësisë dhe luftën kundër korrupsionit. Lajmi i parë i mirë ka të bëjë me rritjen e pagave në një mas të konsiderueshme për të gjithë punonjësit e policisë burgjeve, duke i barazuar për grad dhe për funksion me punonjësit e policisë shtetit. Është një premtim i mbajtur i qeverisë shqiptare. Pas hyrjes në fuqit ligjit të ri për policinë e burgjeve, qeveria premtoi rritjen e pagave për grad dhe për funksion për punonjësit e policisë burgjeve dhe me këtë projekt buxhet bëhet realitet ky premtim i qeverisë shqiptare. Lajmi i dytë i mirë ka të bëjë me suksesin e luftës kundër korrupsionit. Ne para dy ditësh në mbledhjen e paraardhëse të qeverisë miratuam krijimin e drejtorisë përgjithshme antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë, ndërsa sot në këtë buxhet që sapo miratuam për të ruajtur integritetin e kësaj strukture, njësia përgjithëse në Ministrinë e Drejtësisë do të ketë një trajtim financiar të posaçëm për të mos u tunduar nga korrupsioni me qëllim luftën frontale ndaj korrupsionit në administratën publike. Ndërsa koordinatorët e rjetit antikorrupsion që do t'jenë në të 27 institucionet shtetërore si pas vendimit qeverisë, do t'jenë të mirë paguar dhe në strukturë do t'jenë në nivel të barabart me zëvendës drejtuesin e atyre institucioneve ku ata do të ushtrojnë funksionet e tyre. Po ashtu në buxhetin e sotëm, nga skema e bonuseve për performancë lartë në punë, përfituese është dhe drejtoria e kodifikimit Ministrinë e Drejtësisë, le të themi si zemra e kësaj ministrie për sa i përket kodifikimit, hartimit dhe harmonizimit legjislacionit të Republikën e Shqipërisë. Faleminderit.